Ne tashmë jemi në Bankën Botërore, gjithsesi në zyrën e drejtorit, ku do të diskutojmë me të për indeksin e kapitalit njerëzor dhe do të kuptojmë më shumë fakt çfarë është indeksi i kapitalit njerëzor. Kështu se tash do ta drejtoj edhe pyetjen në gjuhën angleze për të vazhduar tutje me intervistën. Fillimisht mirëmëngjes. Thanks for having us here. Mirëmëngjes. Thank you for coming. It's a pleasure to be here. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes edhe juve. Kënaqësi që të jemi këtu. It's a pleasure to be here. We're discussing and the question is what is the human capital and its importance. Yes, thank you. The Human Capital Project, it's an initiative of the World Bank to put emphasis on the importance of investing in people throughout their life cycle and not just in infrastructure to fight poverty. Projekti i kapitalit njerëzor është një projekt i Bankës Botërore i cili ka për synim të vendosë theksin në nevojën për investim në njerëz dhe jo vetëm në infrastrukturë në mënyrë që të zvogëlohet luftohet varfëria. So basically it's an index that compares countries around the world on the basis of 5 indicators. Dhe indeksi i kapitalit njerëzor është një indeks i cili mat ose vlerëson vende të ndryshme nëpër botë në 5 aspekte të ndryshme. The emphasis is not the ranking of the countries, but it's on the importance of investing in people throughout their life cycle. E rëndësishme nuk është vetëm rangimi i vendeve, por edhe matja e gjasave të njerëzve gjatë tërë ciklit të jetësor. The 5 indicators, 3 have to do with health, health of children under age of 5 and life expectancy, and 2 have to do with education, access and quality. Nga 5 indikatorët, 3 janë të lidhur me shëndetin, masin gjasat për një fëmijë që të mbjetojë moshën 5 vjeçare apo jetëgjatësinë e të rinjve deri në moshën 60 vjeçare, ndërkohë që 2 matësit e tjerë, 2 indikatorët e tjerë janë të lidhur me arsimin dhe ata masin rezultatet në arsim të nxënësve. Si qëndron jetëgjatësia tek fëmijët e po ashtu edhe jetëgjatësia në përgjithësi në raport apo krahasim pas me shtetet e tjera? How does Kosovo compare with the other countries in the cycle of life, on longevity of life of children and other people compared to the other countries? Yeah, Kosovo overall, on the overall index, is doing slightly better than peers at the same income level, but worse than the peers in this region. Kosova në përgjithësi në raport performon më mirë se sa vendet që kanë nivel të njëjtë të ardhurave me Kosovën, mirë po performon pak më keq se sa mesatarja e vendeve të rajonit. The index measures the potential human capital of a child that is born today by the time is an adult. And a child today will have only 58% of his potential if he had received the full quality of education and health services. Edhe ky indeks mat potencialin që ka një fëmijë i lindur tash në Kosovë për të realizuar punë kur të rritet, sikur të kishte shëndetin e plot dhe edukimin e plot. Dhe në rastin e Kosovës, një fëmijë i lindur sot ka potencial të përmbush vetëm 56% të potencialit kur të arrijë moshën madhore. And the problem is not so much on the health indicators and life expectancies, those are in line with the European countries, it's more on the indicators of access and quality of education. Dhe sfida për Kosovën nuk është aq shumë të jetëgjatësia edhe të mbijetesa e fëmijëve, sepse në këta indikator Kosova është afërsisht te mesatarja evropiane, mirë po sfida më e madhe është qasja edhe cilësia e arsimit. Si është me që jemi të qasja dhe cilësia, si është qasja dhe cilësia, po të paktën për aq sa kemi përcjell, ka përmirësim të paktën në indeksin e këtij viti?
What is the situation with the access and quality of education? Is there an improvement this year compared to the previous years on this? Yeah, the analysis indicates that on average, a child here can expect to complete 12.8 years of education from pre-primary to end of secondary. Analiza ka treguar se në Kosovë një fëmijë pritet të mbush gjithsej 12.8 vite shkollimi, përfshir këto shkollimin parafillor, fillor dhe të mesëm. When you, however, compare those years and you factor in quality of education measured through standardized tests, those 12.0 years are reduced to 7.7 years of actual education. Mirë po, kur këto 12.8 vite të mësimit nivelizohen ose shikohen për nga aspekti I cilësisë, atëherë edhe kjo bëhet nëpërmjet të testeve të standardizuara ndërkombëtare, atëherë del se këto vite shkollimi janë të barabarta me vetëm 7.7 vite shkollimi cilësor. So there has been some progress in standardized tests, but still Kosovo has a huge margin of improvement. And if it wants to secure economic development, it has to invest in its students and its young people. Dhe në disa vite të fundit, Kosova ka shënuar përparim në testet ndërkombëtare të vlerësimit, mirë po ende është një hapësirë shumë e madhe për Kosovën për ta mbushur me përparim, dhe Kosova ka nevojë të investojë më tepër në cilësinë e studentëve e vet dhe në cilësinë e arsimit në mënyrë që të arrijë një zhvillim më të madh ekonomik. Ku është, si më thonë, zbrastia më e madhe që duhet të mbushet në raport me investimin në studentët, apo edhe tek edukatorët po ashtu, meqenëse se ata edhe bartin, si më thonë, një urinë? What is the largest gap? What is the biggest space for improvement? Is it with the students or with the teachers? I always say that the most important, not just in Kosovo, factor for learning is the quality of teaching. So my personal answer would always be invest in quality teaching and in quality teachers. Mesazhi im edhe jo vetëm për Kosovë, por edhe vende të tjera është gjithmonë që investimi duhet të jetë tek mësuesit, tek cilësia e mësuesve, arsimtarëve. The learning comes as a function of good teaching. So we have evidence that even, and I simplify, teaching under a tree, but with a good teacher, provides results. Dhe theksi duhet të vendoset tek cilësia e mësimdhënësve dhe mësimi pastaj varet nga mësimdhënësit. Unë shpesh them që mësimi mund të zhvillohet edhe në një dru, mirë po nëse është mësim cilësor, atëherë do të ketë rezultati, do të ketë mësim. Faleminderit që sa pak sqaruat për ne çfarë do të thotë indeksi kapitalit dhe pikat kryesore të rëndësishme për të, edhe që na mbet të nxjerrën tuaj. Thank you very much for explaining what the Human Capital Index is and for hosting us in your office today. Thank you very much for coming. Thank you very much. It was a pleasure to have you.